Aferës incineratorve do shkohet deri në fund, vetëm kur personat me pushtet janë përpara drejtësisë. Vija kuqe është që Partia Socialiste Shqipërisë nuk është mburoj për askë. Kam denoncuar që do të vinin nga Malta parat e inceneratorit për të përdorur në zgjedhjet e 25 prillit të vitit kaluar. Ditën e sot me Spaku bëri arestime të shumta duke firmosur dhe arestimin e deputetit të Partisë Socialiste Alqi Blakon, që rezulton se ka bërë shumë falsifikime, kur ka qenë sekretari përgjithshëm në Ministrinë e Mjedisit në lidhje me inceneratorët. E ndërkohë Spak po hetonte për inceneratorin e Tiranës, ku mendohet se ka shkelje ligjore të mëdha. Mësohet se dosja e Tiranës do të jetë me shumë sirena policie, pasi mendohet se do të ketë arestime në numër më të madh se sa inceneratorët e Elbasanit dhe të Fierit. Në momentin kur të gjithë po merreshin me luftën e Ukrainës apo me rritjen e çmimeve në jetën ekonomike të shqiptarve, Spaku plas bombën e ditës me arrestime. E në të vërtetë, Spaku po tregon se mbetet një institucion serioz dhe korrekt, pasi nuk po pyet për presionet politike të krahëve të ndryshme. Më njëherë sa po Spaku dërgoi kërkesën për arrestimin e deputetit të Partisë Socialiste Alqi Blakon, doli shefi i grupit të deputetëve të mazhorancës Taulan Balla, i cili tha se Partia Socialiste respekton Spak dhe se do të miratoj heqin e imunitetit për deputetin e saj, duke dërguar atë në burg. Partia Socialiste Shqipërisë ka vendosur një vit kuqe. Me këto, sa po ndaj një përfaqësuesi Partia Socialiste, drejtësia kërkon të sjellë në kuvend një kërkesë për hetime çështje të tjera, natyrshëm që vija kuqe është që Partia Socialiste Shqipërisë nuk është mburoj për askënd. E nëse mbani mend, edhe në rastin e Lefter Kokës ishte qeveria dhe Partia Socialiste që thanë se përgjegjësia mbetet personale për secili ministër apo zyrtar të qeverisë së mazhorancës. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se përgjegjësia nuk është e mazhorancës nëse një zyrtar shkel ligjin. Kush dole të mbaj përgjegjësi personale për çfarë ka firmosur në kundërshtim me ligjin? Dhe një anë tjetër, t'ju them juve se po, përgjegjësia është individuale, shumë individuale. Madje, çdo kush që merr një detyrë zgjidhet për një mijë një arsye, të cilat nuk bien si arsye në momentin kur ai ose ajo gjenden në faj. Në atë moment ai është vetëm. Në Shqipëri ka shumë korrupsion, dhe ngritja disa institucioneve të drejtësisë si SPAK dhe gjykate posaçme antikorrupsion tregon se ka akoma shpresë se kjo klasë vjetër politike mund të largohet, sepse ka shfrytzuar këtë vend prej 30 vitesh dhe nuk ka pësuar asnjë penalitet drejtësie. Të gjithë duhet kemi guximin për të folur për këtë çështje. Unë dua t'ju falenderoj mediat tuaja që kanë folur pafund për këtë çështje, po guximi më i madh i takon SPAK-ut për të vazhduar, për të treguar integritet, për të prekur personat me pushtet. Aferës inceneratorve do shkohet deri në fund, vetëm kur personat me pushtet janë përpara drejtësisë. Për një viti duke se po ndryshon mendësia në lidhje me qeverinë, sepse deri dje nuk ishte asnjë mundësi të arrestonte në nivele të larta për korrupsion. Spaku ka dhe disa dosje të tjera korrupsioni që lidhet me qeverinë e Partisë Socialiste, por dhe atë të Partisë Demokratike. Prokurorët e SPAK janë të mbushur me punë sa ka nevojë realisht për shtimin e numrit të prokurorëve, si dhe për t'u garantuar atyre kushte më të mira pune, pasi siç duket prokurorët e SPAK po pastrojnë nga pak e përdit politikën e vjetër të korruptuar në Shqipëri. Deri më tani asnjë prokuror nuk guxonte t'i afrohej një ministri apo deputeti, sepse priste reagimin e forcës politike ku aderonte politikani në fjalë. Investimi amerikan dhe europian çuan tek forcimi SPAK-ut dhe gjykatës së posaçme antikorrupsion, të cilat po drithërojnë politikën prej një viti. Njerëzit e thjesht nuk kanë mjete jetese për të mbijetuar, kurse politikanët kanë vila dhe mjete luksi që nuk justifikohen me të ardhurat apo bizneset e tyre të deklaruara. Si ka mundësi që deputet, ministra apo ish-ministra, por dhe zyrtar të tjerë të lartë me rroga shteti të blejnë toka dhe pasuri të mëdha, përveç se kur bëjnë korrupsion? Nuk ka asnjë lidhje logjike dhe justifikimi që me një pak shtetërore një politikan të zotrojë miliona euro pasuri. Ndaj duhet përveç burgut dhe sekuestro të pasurive të tyre, pasi kur i prek pronat e vendosura me korrupsion, atëherë ke penalizuar një të korruptuar. Pa asnjë më dyshje, prangat duhet të tunden mbi Ëngjëlla Gaçin, Arbena Metajn, Erjon Veliajn dhe mbi gjitha krye inskenuesin e kësaj afere, regjizorin dhe urdhruesin e kësaj afere, Edi Ramën.
E po ashtu SPAK manifestoi ditën e sotme se nuk do t'ja di për lidhjet apo funksionet zyrtare të një politikani të korruptuar, edhe për gëzimi publik shkon për çdo prokuror të SPAK-ut që mes halleve të shumta dhe orëve të gjata për të zbardhur krimet e korrupsionit, përsëri ata po tregojnë se ka një shpresë për Shqipërinë. Institucionet që monitorojnë SPAK-un dhe gjykatën e posaçme duhet mirë paguar. E po ashtu duhet shtuar siguria për punën dhe jetën, pasi po shkatërrojnë një klasë politike e cila ka bërë ligjin për 10 vite. SPAK-u meriton dekorat presidenciale dhe jo vetëm llafe koti siç bën për herë politika. Prangat e tyre po rregullojnë disi imazhin e Shqipërisë, pasi akuzat janë nga Bashkimi Evropian se ne jemi një vend i korruptuar. Edhe në ditët në vijim do të kemi dhe arreste VIP.